Si vjet kam dëshiren t'ju përshëndes dhe t'ju përcjell urimet e mia, si edhe ato të Bashkësisë Katolike në vendin tonë, në qytetin tonë, bregdetare dhe Durrësit, përmes një poezi që kam hartuar dhe që me kënaqësi dëshiroj të ndaj me ju. Në qytetin tim ka dritë, por mungon hapa. Shtëpitë e zbukuruara, por zemra në pritje. Shumë të rinj u larguan, familje u shpërndan, si një grasht i zbrasur mbetur në heshtje. Ndoshta ke varur yje në dritare, por nuk e di pse. Ndoshta dhuron e merr dhurata, por nuk e di pse. Ndoshta pushon, feston, ha e qesh, por nuk e di pse. Ndoshta ke humbur këtë vit një person të dashur dhe nuk e di pse. Ndoshta je në burg ose në pritje për ndonjë vendim dhe nuk e di pse. Ndoshta po përballohesh me ndonjë sëmundje, por nuk e di pse. Ndoshta ke zbukuruar vetrinën e megjithatë nuk e di pse. Ndoshta nuk po gjen punë, po përballesh me sfidat ekonomike dhe nuk e di pse. Ndoshta po mendon a do ta mbash bebin apo ta heqesh nga prehri. Ndoshta nuk je sigurt a do të vazhdosh në këtë lidhje. Një mijë dyshime të kaplojnë zemrën. Ndoshta mban brenda një plak të pashëruar, një tradhti, një zhgënim që ende dhemb dhe nuk gjen fjalë. Krishtlindja u zgjat në ditë e net, në zhurmë, në drita, në kalendar, por kuptimi ende t'i humbur mes rrugëve të mbushura bosh. E megjithatë, në gumzhitjen e kësaj bote të lodhur, në varfërinë e një grashti të harruar, lind një bebush i vogël, shpëtimtar. Ai vjen pa zhurmë, pa drita, pa ftesa, për të mbushur zbrastin, për të shëruar plagët, për të dhënë emër festes, për ta bërë sërish Krishtlindje. Dhe prap, shpresa nuk është larg. Ajo lind aty ku ka mungesë, aty ku zemra është bërë grasht. Edhe në qytetin e zbrasur, hy nuk e dorë nga njeriu. Një fëmijë lind për të na kujtuar se asnjë ikje nuk është fund, se asnjë natë nuk është pa agim, se dashuria gjithmonë gjen rrugë të kthehet. Le të hapim derën e brendshme, le ta lëm zemrën të bëhet streh, sepse kur Krishti lind në ne, boshleku bëhet premtim dhe errësira dritë. Atëherë Krishtlindja nuk mbaron, por fillon. Nga zemra, gëzuar Krishtlindjen.